Far pra, thotë komandoi nga kryetari në detyre, qëllit kombëtar, po pra ku umbrot qëllit kombëtar? Po ja pra të ta shpjegoj, pra ma lërë të ambaroj. Partia kishte... Shpjegojnë gjithë pak nësesh, nuk është mirë. Po, e qëtë të nuktojt, të përqenë kjo pjesa se drejt klikimet edhe... Jo më klikimet, varë me klikimet. Mire bënë, vazhdo të bëje, nuk ka problem. Ma nga thonë me Luizin e... Unë të thash që teatri nuk më pëlqen, po ti vazhdo bëje. Ju i një bërsi Luizin, Big Brother pyrë është partia demokratike. Dakor. Po tani të lutem shumë. Dakor. Edhe kjo... Qëke lidhë me klikimet në edhe... Ne kemi i themi njëse, po duhet në shikojmë, po duhet më kur mos në pafshim. Po gjykoj vetë për mos e mbledhëm. Jo, nuk e gjykoj. Gjykoj zoti Gaz Bardhi që nuk do ta mbledhë këshillin. Nuk kisha çfarë propozimi ti bëja këshillit kombëtar. Po ti lëra këshillin dorë, ka kryetar këshilli. Se ke ti dorë. Nuk kisha. Ti mbledh këshillin dhe vendos këshilli, ja të jep zonja tabaku këshillit, ja thoshte. Tani do më unë nuk kam këshilltarën në Ritan. Unë po shpjegoj. Unë po shpjegoj. Po të thuj, le ja ti bëj arrogant, pse bër kaq arrogant? Po nuk jam arrogant, more. Po pse bër kaq arrogant? E kam fal arrogant. Ja kurizitet, pse bër arrogant? Zonja i thu, ambarove. Çfarë do se jeti? Ambarove. Çfarë do se jeti? Ambarove. Ti thie përgjegjësi edhe dhe përgjegjësi për situatën ku je. Për mua. Minimumi etikës edhe maksimumi arrogancës është mos lësh tjetrin për të folur. Unë juve folu gjysmore, unë ju djova e ndoni foli. Ti na lexon vetëm po pyesim unë bajta kalendarin e punës. Unë bajta. Ne vetëm po pyesim unë. Nuk e ke mbledhur këshilli kombëtar si zot statut. Po shpjegoj, po mos ndorysh ti, unë po ja shpjegoj Antonit, i cili është duke më gjuar me shumë. Po më Antoni s'po kupton një fare, ja ka shpjeguar. Bën përpjekje ta shpjegoj, ai nuk e kupton. E di ti. Sepse nuk e ke mbledhur këshillin kombëtar, ai nuk e kupton. E di ti. Po tani për trapa na merr këtu ti. Po s'po thot gjë. Ore jeni vetë apo jo? Po, edhe kjo. O zotria, kupton çfarë po thua? Edhe kjo merr. Ai po thot zotri, ti nuk e merr shumë klikime. Nuk e mbledh ushtrin kombëtar. Edhe kjo merr shumë klikime. Dhe ti tani i bie nga aretares. Edhe kjo merr shumë klikime. Tani pa por na. Ore nëna ke gjë vetë na vini shumë. Ore ke mbledh ushtrin kombëtar apo jo? Edhe kjo merr shumë klikime. Zotri, e ke mbledh ushtrin kombëtar? Mos bërtit, mos bëj teatr, të lutem. Teatrin e bën ti. Pra Anton, që tregon prallë me mbret. Dakor. Shumë të lutem shumë. U qetësove. Zotri, e ke mbledhur këshillin kombëtar apo jo? Po këtë po thot zotria. Po jo, pra jo, po thot se ka mbledhur. Atëre, jo, nuk ka mbledhur asgjë. Se ti asgjë s'ke bërë asnjë. Asgjë s'ka mbledhur. Në të gjitha gjërat që na tregon ne këtu, po ju sikon pse s'i ka mbledhur. Ti s'ke bërë asgjë. Ti s'po s'ke. Ti mund të përgjigjesh. Ti protokoll nuk ke. Mund të marrësh leje nga dy zotrit në studio. Ti për se zërban nuk mban në mbledhje. Mirë që s'ka. Po ti mund të thua çfarë duhet. Vjen këtu dhe thua çfarë duhet. Po ke në respekt për pyetjen tënde. Jo, ti nuk ke respekt sepse ti po na sjell vërdall për disa pyetje të thjeshta. Ti vjen vërdall me të thjeshtë por na bëre kalendarin, lexon nenin. Pastaj një rast tjetër thua nuk e di statutin, po nuk e di statutin. Një moment e lexon, një moment se lexon, një moment se protokoll. Një moment se protokoll, një moment është partia, një moment grup parlamentar pra. Kjo është teknika që ti zot përgjigjesh. Dhe kjo është mungesë respekti. Ti mund të mungesë shumë e madhe. Po po them diçka. Ne po sillemi shumë normalisht. Ka një shqetësim se nuk na plas fare as për Sali Berishën zotri, edhe as grupin tjetër. Po edhe po të flasim ne na plas se s'ka opozit fare në Shqipëri. Po. Kjo na nuk ka fare. Po, dhe fakt ai del dhe bën çaj do qefi ai tjetri. Dhe në fakt po flasim, në fakt po flasim për opozitën. Po, jemi kthyer. Po, po flet. Po flet edhe kon prallë me mbret. Është hera e dytë që jam në këtë studio dhe po bëni të njëjtat pyetje dhe jeni shumë. Shinë njëjtën pyetje, ai komisioneri të mori për por. Komisioneri sapo ka thënë në një televizion tani. Po nuk u paraqit Lulzim Basha. Nuk ka, nuk duan të zgjidhni. Nuk ka zgjedhje, nuk duan të zgjidhni. Dhe ju zonë dyni zgjedhje. Që të humb Saliu dhe pastaj të vini ju. E kupton apo jo? Komisioneri sapo ka thënë? Po të leshti me fol do kuptoj atë që ai ka interes, jo atë që don ti. Jo, jo, ai dëgjoj, ai tre herë sot. Okej. Cilin kontakt zotri? E ke mbledhur cilin kontakt? Jepi përgjigje atë. Jepi përgjigje. Ore, ke mbledhur cilin kontakt? Jepi më përgjigje ti. Ata ka bërë ty pyetje, ama ka bërë mua. Jo, ty, po ti s'do të përgjigjesh. Atë më lër. Ti po vjen vërtet. Më lër të përgjigjem. Unë nuk përgjigjem as siç don ti. As si mendon ti. Po un kam respekt për shikuesit. Po pra, dakor, edhe un kam. Domethënë ne nuk mund të bëjmë këtu si porra për brek pastaj. Edhe un pse kam respekt. Po jo pra tani. Edhe un pse jo pra. Të ruaj me ti, jo pra. Se jemi në televizion, po, që pse jo, kemi respekt oret, për. Ore ti po. Ore ti po tallesh me ne. Ti po vjen vërdall kot dhe po tallesh me ne më burr. Ore po tallesh, nuk je pas ti përgjigje. Ti po thua zotri vetëm kalendar enciklopedik. Datën ka shumë në orën 4 të mëngjesit kjo në 13 ditë. Po zot Marley ti unë çfarë them? Po pyes zoti. Po ti do të pyes ti do marrësh për gjithë. Ti nuk mund të gënjesh. Ne komenton unë s'po bëj asnjë gënjesh. Je vetë burr, si mund të gënjesh mua? Ju di mos e thuj më po gënjen se nuk po gënjej dhe unë nuk gënjej kurrë. Do të lutem të rishim brapsh. Po kështu von të gjithë në gjithë botën. Po dakor pra. Ku ka njerëz sot gënjej unë? Po dakor pra, edhe ti gënjej. Pas qiruar një realitet që ndodhej në parti. Pas qirimi është çështje private e jotja, nuk është çështje institucionale. Jo, është çështje institucionale. Çështje institucionale për saktuar statut. Çështje institucionale. Dhe nuk ja lë Edi Palokës kryetar këtij kombëtar ta mbledh këtë. Si ishte Edi Paloka kryetari por, këshillit në atë kohë? Po, më the ftyra Edi Palokën kryetari. Jo, si ishte kryetari këshillit zoti Edi Paloka ka qenë zojar ta sakt. Mos ka rënë. A nuk e lënë në dorë të? E lënë në dorë të sekretarit përgjithshëm të mbledh këtë kombëtar.
dhe nuk thot sekretari përgjithshëm shikon një situatën pastaj vendos. Po mbledh Këshillin Kombëtar dhe Këshilli Kombëtar vendos. Sekretari përgjithshëm s'ka asnjë kompetencë tjetër për është kësaj, të mbledh Këshillin Kombëtar. As të takojnë kryetarët, as të pyesë kryetarët. Kompetencë të takojnë kryetarët. Po statuti juaj. Po pra, statuti juaj. Sipas statutit. Sa për autorizimin, autorizimi ka vlerë deri në momentin që zgjat funksioni, është si prokura. Jo. Në çdo zyrt, po prandaj sot një celibat juve sot. Parimi, jo. Dhe ai ka vlerën sepse nuk është ka funksion. Të dalim aty të zotit. Ai ka mbaruar me funksionin. Së pari pra juve, një sekondë mbaroj logjik dhe pastaj më kundërshto. Okay. Pra juve me një autorizim dhe me një akt personal që keni bërë. Juve, një autorizim druzim bash dhe një aktin tuaj personal që keni mbruar një kryetar, keni bllokuar një proces të Partisë Demokratike për të mos regjistruar sot zgjedhje. Jo, Partia Demokratike sot nuk regjistruan zgjedhje me dy akte personale të paligjshme. Një e ka bërë Ruzim Basha, një keni bërë ju. S'është vërtet. Së pari, ky që sapo thatë është tërsisht e pavërtet. Kjo është ja e qartë si dritë e diellit. Tërsisht e pavërtet. Zoti Alibej nuk ka firmosur. Statuti thotë mungesa e gjatë ka të drejtë të autorizimit kryetari. Zoti Alibej. Dhe nuk ka asnjë rast tjetër kryetari zonë autorizim. Ja, do ta mbaj. Dhe autorizimi nuk ka vlerë dhe e dyta është që juve keni zvendosur Këshillin Kombëtar që nuk ka lejuar statutin. Po. Kjo që kjo është e gjitha e palishme. Kjo palishmëri mund ndotoi vetëm me mbështetjen e Edi Ramës. Okej. Kjo s'ka asnjë lidhje me çështjen që shqyrtohet në KQZ. Kjo nuk ka asnjë lidhje me çështjen e regjistrimit të Partisë Demokratike. Në zgjedhje edhe po ta kisha mbledhur unë Këshillin Kombëtar edhe ta interpretoja dispozitën ashtu siç e interpretoni ju, ndërkohë që interpretuesi është ai që e zbaton dhe e interpretoi unë. Po pra unë kam interpretuar ashtu siç po ta shpjegoj. Që Këshilli Kombëtar patjetër që ka interpretim, ligji interpretohet. Dhe si jurist të garantoj që ti ta lexoj statutin më mirë se sa ti. Edhe kush është qëllimi i asaj dispozite? Interpreton organi që interpreton. Pra unë jam organi sekretari i përgjithshëm. Sekretari më gjithë nuk komisionë parti për statutet dhe për mandatet dhe për çfarë do të thotë. Kemi asnjë ti bën debatim, ti bën debatim në statut dhe ke kompetencë. Zbatoj statutin, organi që zbaton ligjin dhe statutin bën edhe interpretimin. Statuti kur ka vënë për interpretim. Patjetër pra. Ktu s'ka vënë interpretim. Unë mendoj që sekretari më gjithë mbledh kombëtar. Ky është vlerësimi jot. Si gazetar, vlerësimi im si sekretari i përgjithshëm. Si detyrimin tënd e interpreton ti? Si sekretari i përgjithshëm. Interpreton kushtetutën? I Partisë Demokratike. I Partisë Demokratike, patjetër, prandaj ka gjykat kushtetuese. Jo, mos zotëri si çe. Prandaj ka gjykat. Është qartë. Prandaj ka gjykat kushtetuese. Jo, ka përgjithë pa qarta. Pra ku vendi interpreton kushtetutën? Ka detyrime. Bën interpretim gabuar. Shkon qarta, nuk ka nevojë çe interpretosh ti. Pra unë kshu e lexoj të qartë lexoj kështu siç them unë. Unë data ne ti e lexon ndryshe, unë nuk të kundërshtoj. Je në të drejtën tënde. Fal. Por unë të fyej ti publikisht tani. Mos më ndërpre. Dhe do më lejosh të mua fyerje sepse unë interpretoj ndryshe ligjin. Te dy të pavërteta. Unë të pavërteta? Po, e pavërteta parë është që pikërisht ai autorizimi i Lulzim Bashës për lë partin pa regjistruar në zgjedhje, jo ta shpjegoj pra, ai the. Kjo është jo se ka thënë pra te Celi Bashë. Kjo është e pavërtetë. Çka ka kërkuar Celi Bashë sot? Celi Bashë sot ka kërkuar që Zoti Basha në cilësinë sipas ti të kryetarit të partisë të firmos një deklarat solemne që s'ka lidhje me këta autorizimin, është një dokument, pra, letër bakalli që ne bëjmë se kur marim përsi për angazhimet, pra Edi Rama, se ka një problem, ato të Alibej, a dy grupe, ato që firmos Alibej, se se janë Alibej, ato. Merë përsi për, jo, a i gjukon, si pas interpretimit që unë lexova që është tërsisht i gabuar dhe në shkeljet ligjit, që kjo është një deklaratë që nënshkruan vetëm kryetari i partisë. Gjë që nuk është kështu, sipas ligjit paktën. Pra, të gjithë e ndërmjetë pra, keq ligjin përveç tij. Po nuk ka lidhje, jo më se kush janë këto të gjithë, më Celi Bashi ka dalë. Celi Bashi është kryetari, është komisioni. Po dakord, më ka kaska, gjykat, Po pra, ne Celi Bashi ke institutin. Dali me që dalin që ti vetëm ju keni drejt që nuk keni. Po më un thash edhe për vendimin në kas pastaj edhe un thash edhe për vendimin e Zhukrit që është kundërshtim me ligjin. Ti the vendimi i Zhukrit është përputhje me ligjin. Po gjykata apeli ti, po marr dikë tjetër. Jo, po flasim bash. Po jo pra. Se marr përsipër të them se vendimi i Zhukrit. Dhe gjykata apeli tha vendimi i Zhukrit është i palishëm. Un marr përsipër të them. Ja që doli ajo që thash unë. Ne kuptoi vetë. Dhe ti je i sigurt që dhe në këtë rast. Ne garantojmë solemne ta ribej. Ta ka pranuar. Po. Ka thënë duhet të ndërgarë solemne atë njeriu që është në rrisurën gjykatë. Pra, s'ka lidhje.